Do të flasim për garën Prishtina Downhill që do të bëhet në parkun e Gërmis me 12 dhe 13 nëntor. Klubi i ciklizmit Mountain Bike Prishtina në bashkëpunim me Federatën e Ciklizmit të Kosovës do të organizojnë këtë garë. Do të flasim me Ilir Halimin edhe Butrint Islamin për gjitha detajet sa i përka kësaj gare edhe klubit Mountain Bike Prishtina. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirëse gjetëm. Mirëmëngjesi, mirëse ke ardhur. Mirëmëngjesi. Që që jeni fillimisht? Bir, faleminderit. Jeni pregatit për garen? Po. Jeni pregatit krejt. Ok, të flasim fillimisht pak për garen, për gjitha ta që për në ndjekin. Me 12-13 do të mbahet kjo garë e ciklizmit, downhill. Është një sport pak ma ekstrem se sportit tjera. Po, është pak një sport ma unik në... është pak një sport ma unik, në dhe të dhe gara është... Ka fillu mu pak blak. Që po janë një zërë vëtrindin? Një zërë vëtrindin. Ok, downhill është një pej sporte ma ekstreme në Kosovë. Ja fruhet këgja shumë motokrosave. Shkako i me thonë rëziceve që mujnë me konë. Gara ka mu majtë me 12 edhe 13, ku 13 është dita zyrtare e garës, dhe me thonë, ku matët me tajmenge dhe jepën gjitha shpërblimet që i kena nda për garën. Që shumë vend një pari ka 400 euro, vend një dytë e kena lanë 300, 200, për afërsisht janë dikur rrëth 1200 euro shpërblimet cilat i kena nda për garus të mashkoj edhe femra. Qysh ka ardhë ideja për me mbajt një garë t'il, se për herë të parë po mbahet në Kosovë? Ideja e garës ka fillu shumë ati për neve si klub. Fillimisht Vlerë më cekë që nëjna dalë, këna përnu në atë shtetë ku ka më majtë gara, vullnetarisht me shupë, me antarët, me antën bajkut. Këna përnu të gati një vjetë, gati gjithë ditë ka një orë, dy këna dalë, e këna regullu trailin, këtë vullnetarisht. Edhe me bu një garë ka në si një andër e përbasht e këtë klubit tonë, edhe tash është ka realizohet. A kush ju ka ndimu për me realizu këtë garë? Në ka ndimu federata, a mas shumë, du me thonë, falemderojnë e kryetarë në mninuhën. Këna pas të idina, du me thonë, shumë ati, për tash të kina bisedu një step me ta, tash i në arën për fundim që me majtë, avnija, në ka ndimu komuna Prishtinës, e shumë sponsor tjerë. Zeus Trail, quhet rruga në përmalet e Gërmis, ku do të bëhet ciklizmi malor downhill, pse këtë emër? Po, këtë emër e kena vendos shkako që përgjatë gjithë shtegut ka 5 rëdzume, që janë rëdzu prej shiut, vetimave dhe kena lidhë paha shumë me mitologjin greke, kështë në ka rëdzu Zeus i 5. Edhe ka dalë një shte këgja i bukur, dhe më thonë, 5 nuk i kena livrit, i kena lanë ashtu edhe kena bo shtegun përgjatë tyre. Ka pas interesem edhe të gjinis femrore, kështu me arë femrat dhe me garu? Po, po, ka. Edhe pësë është një sport gëgjë? Êshtë gëgjë ama ekstrem, femrat zakonisht nuk ka shumë në mountain biking, po ka interesem, e pëtëm, po. Qmimi i parë është 400 euro? Për meshkoj, po. Qmimi i parë për meshkoj, për femrat, kategorinë e femrat është 200, qmimi ven i parë, ven i dytë të 150, ven i tretë është 100. Ok, vani, 300. Ok, realisht shmime shumë të mira, edhe më tërsa pak një motiv për gjitha ta që dojnë më ardhë dhe me garu. Ka pas interesim të qytetarve më ardhë, me marrë pjesë në garë, sa ka pas interesim të njerëzve? Po, presëm për afërsisht rrëth 40 garus më pas anën banë Kosovës edhe vendeve fëqinje. Kena, është edhe një djallosh prej Slovenisë që ka marrë. Po. Nderoni. Nderoni, po. Po, ashtu një garus prej Gjermanisë edhe shumica janë Shqipëri, Maqedoni. Garus shumë mirë. Flasim pak edhe për Mountain Bike Prishtina, për aktivitetet që i bëni. Po, Mountain Bike Prishtina është, në më tonë që 7 vjetë aktive që bojmë. Aktivitetet kom drejtë, më zdi, kom shumë pak si emocione, në ashtë. E zë më tani një një, që mune të dhe vëtrinte, bashkë. Unë jëmë blokaj, pa. Ko gja ma i ri se i lirë me Mountain Bike Prishtina, kjo është, dhe më thonë, mas aktive, në ka shti krejt, krejt që është një paka shumë, në ka shti me ble bicikla, në ka lanë krejt papare. Ti krejt të shtenë dhe të fanë, mas fakte po folë. S'po mujna asë nëjë sport tjetër me praktiku shko kuj bicikla, që atë shumë jena të këstë në ta, po është këgja një farë sport i mirë, për më thamë. Po realisht e përmendëm që është një sport ma ekstrem, po ndoshtë edhe për krejt ata që nuk e njojnë downhillin, mundurim nga të regu qëfar pajisje duhet me pas
do shta dhe bicikleta është më ndryshë se ajo rrugore. Bicikleta është më specifike. Për dush me pas helmetën full face gjithë shysh, dush me pas mbrojtën e gjyksit, dush me pas mbrojtën e gojve, e tjera ashtu. Do më dhe në dhe garuc që vinë në parkun e gërmis të shkunën, duhet me i pas gjitha këto parisin e vete. Po helmetat që mbrojnë këtë kokën janë të obligushme, edhe mundësish do më thonë mbrojtët gojve, gjyksit, po ato edhe me qanta, për shambull, qanta të mbrojnë shpinën, tesha pak matrasha, se nuk mundët me pas në e farë aksidenti shumë i rrezikshëm, se gërmia ka shumë gjethe, shkurre, po gërvishje, zakonisht. Keni pas që najherë, kur keni dojë downhill, që keni pas në aksident? Po, ka rëzime. Po, jo shumë trana, zakonisht jo shumë trana. Nuk keni vrodi, shumë? Jo shumë. Gërvishje të leta. Edhe të biciklës ma shumë, se. Edhe të biciklës, edhe. Qaj e na dhimët ma shumë. Qaj në kesh të thonë, garan qaj e ju dhimët ma shumë. Okej, për fënd, Ilirë dhe Bëtën, të këshën po një thirje për gjitha ta, apo është në bush numre për pjesë marse? Gati ka arritë të fundi, po e kena edhe linku në Facebook që mundën më registru online, edhe për ashtu e logistike dhe më thonë me ditë edhe na sakt numërin që me organizu transportin, ma shumë. Në Mountain Bike Prishtina në Facebook e keni linkun? Po. Okej, që mundën me apliku edhe gjitha ta që e të interesën për kohën? Linë më cikë që është dhe me datën 9, është dhe më botë përfundimi për ashtu e që na vynë me ditë sa rajdeja ka në kohën për me organizu transport, se vlinë më sejkë që i këna morë dhe të qendrave kreative në Gërmi, e këna morë villat për mes drejtëreshës Donika Qeta, në ka mundësu, për me morë villat dhe me vendosë, dhe me thonë, rajderat të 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 qëtë. Okej, atëherë, deri nesër pas ka kohë për me apliku për qëtë. Po, shtunën, dhe me thonë, ka me konë dita ku e testojnë vetën nga rusë, mjau të regu shtegun, me ecë për gjatë shtegut, me këshyrë ku përshamu mujnë e posë pengesë ose diçka, që mu kontë përgadit për gare cila ka mu majtë me 13-ën, dhe më thonë këtë dille. Okej, Lirë dhe Bëtërin, parim dhe shumë që ketë sot pjesë e shtek gjesit, ne i pojurojmë shumë së pjesë në gare në që dhe të bëtë me 12-13. Parim dhe shumë.